dy pik janë pak për dy javë, po duke pasur parasysh këto që thash, mendoj që e rëndësishme është edhe për psikologjinë e skuadrës, që skuadra nuk ka pasur humbje. Edhe duke kaluar javë, duke u konsoliduar edhe në lojë, edhe pse sot nuk më pëlqeu raporti i skuadrës me goditjet në port. Janë ka qenë vetëm dy të tilla mos gaboj. Pak në tokat e gjatë, por jo ndaj jo ndaj gjë për të shqetësuar shumë. Duhet të frizonin shumë situata që ne unisëm, por fun fare nuk e donim. 0-0, fusha ka drejtë më.